Mirela Bogdani është kryetarja e re e Këshillit të Lartë të Prokurorisë. Ajo zëvendësoi në këtë detyrë Alfred Ballën, që pak ditë më parë u shkarkua nga anëtarët e Këshillit pas përjashtimit për 15 vite me vendim të Komisionit të Posaçëm të Apelimit. Mirela Bogdani ishte kandidatura e vetme, ndërsa mori miratimin e 10 anëtarëve të Këshillit të Lartë të Prokurorisë. Në prezantimin e platformës së saj, ajo vuri theksin të bashkëpunimi mes institucioneve të tjera të drejtësisë, si dhe puna që Këshilli i Lartë i Prokurorisë duhet të bëjë për ngritjen e figurës së prokurorit. Mirela Bogdani mban postin e anëtares së Këshillit të Lartë të Prokurorisë prej shkurti të vitit 2022, ndërsa vjen nga radhët e pedagogëve dhe tashmë do të mbaj postin e kreut të KLP deri në përfundim të mandatit të saj 5 vjeçar. Bogdani është drejtuesja e tretë që prej ngritjes së këtij institucioni. Ajo zëvëndsoj në këtë detyr Alfred Ballën, që u përjashtua për 15 vite nga sistemi drejtësis pas vendimit Komisionit të Posaçëm të Apelimit. Ballës i kishte përfunduar edhe mandati antarit të KLP-s prej disa muajsh, por vionte të qëndronte në detyr deri në momentin që do të zgjidheshin antarët e rinj nga radhët e shoqërisë civile.